Një sherë për paksa nuk përfundoi me pasoja fatale në suk të Durrësit mëngjesin e së martës. Bëhet fjalë për një sherë që nisi verbalisht e më pas përfundoi me përdorimin e armës së gjahut. Gëzim Hoda, 32 vjeç, ka qelluar me armë gjahu Lulzim Përneshën, 28 vjeç, i cili u transportua në spitalin e Durrësit. Autori është larguar me shpejtësi nga vendi i ngjarjes, por pas një ore ndjekje, uniformat blu kanë arritur ta arrestojnë. Ndërkohë, i plagosuri aktualisht po merr ndihmë mjekësore në spital dhe ndodhet jashtë rrezikut për jetën. Në drejtimin e prokurorisë vijojnë veprimet për dokumentimin e plot rrethanave të ngjarjes.